përshëndetje. Doktor, si jeni? Si kaluat? Përshëndetje gjithëve, si jeni? Si kaluat? Mirë? Mirë. Doktor Esha? Ka marrë formë, po mirë. Ka marrë formë tani, edhe instalimet kanë filluar. Shumë, shumë mirë, shumë mirë. Hapësira është shumë e mirë, ndërkohë që janë organizuar përshëndetje. Si jeni? Punë të mbarë, si kaluat? Si duket? Tani jemi te faza e stukimeve, pra fillojmë, përfundojmë. Duhet ecim çikim më shpejt, ta kapim përpara afatit përfundimin e projektit. Dy pllakat kanë filluar prodhësi të vendosë vende. Po. Tu jemi ke ambulatori pa. Po. Ambulatori do ketë lidhje me zonën apo do ketë vetëm hyrjen këtu? Unë ka këtë zonën këtu. Po. Tu mbyllet dhe fillon ginekologjia dhe një sallë kati të parë, që janë shërbimet 24 orë. Po. Duhet eci më shpejt, ta bëjmë sa më shpejt gati brenda vitit, ëh, edhe ndërkohë pajisjet janë të gjitha janë në proces prokurimi, kështu që e kemi shumë kohë. Këtu do po hynë të bloku operator, po? Bloku lindjes, neonati, bloku operator, i gjithë kjo është bloku. Sa më të lindjes janë këtë, sa më të operacione, para lindje. Po, para lindje. Këtu është neonatologia, po? Dhomën të bebe. Ja edhe një dhomë model, si do tjetë. Shumë bukur. Të gjitha dhomat do të kenë tualetet e tyre të brendshme, po. Shumë mirë, këto janë linjat e po. Edhe do ketë dhe televizor për çdo dhomë? Po, internet. E po, të gjitha. Dhoma dyshe. Tamam, të gëzojnë, edhe bonusin e bebes do ta marrin, edhe maternitetin e ri Berati do ta ketë. Të gjitha sipas standardeve shkojnë shumë bashkë. Maternitet, vaksina, paga, jemi, na shkojnë bashkë. Duhet shumë punë tani për të përmirësuar shërbimin.